është thonë që faraoni kur i ka thonë vetit Zot, faraoni kur i ka thonë vetit Zot, ishtë pas qudit edhe shejtoni ishtë pas qudit. Haj, me det, haj. Se shejtoni si ka thonë vetit Zot. Shejtoni e ka dit Allahun që është Zoti i vetë dhe ka kërku leje pra Allahut mi dhonë leje që deri ditë kiametit muan mitësu me Ademin dhe pasasit e ti. Mirë po, kur i tha ky vetit, ana rabbukumul a'la, unë jam Zoti ju i lartësum, thot atë nat i ka artë të dera shejtoni, edhe pitroket në derë, pim shënderës. Edhe ky u habit, ku shomare që pim shënderës, e, faraonit pim shënderë, kush në derë. Edhe pyet i tha, kush është ai që është i paftyrë pim shënderës të emën pik natës? Shejtoni s'po fol, shejtan. Edhe pim shënë a pet derës. Ky u nërvozu, kush është? Ai heq, mase edhe një herë pim shënë u nërvozu, ky dil tha, ta shoftyrë një herë. Ku shejtoni është tini kryt, tha, ti zot pithu vetit, s'pe di kusho për mas derës a. Pithu vetit zot, e s'pe di kusho për mas derës, për lyp me mpa mu me dal me i dan. Po i miri që tuko kësho faranë.